Shqiptonia dhe zotrinë mirë se takohemi në ekranin e servisit publik. Mbaroi votimi i parë i zgjedhjeve presidenciale. Në rrethin e parë, me shumë vështërsi u arriti ekone nevojshme të votuesve. Tani në rrethin e dytë mbetet puna më e vështirë, të arrijë cenzusin nevojshëm prej 40% për të zgjedhur presidentin e ri. Penderovski dhe Cilenovska me 5 maj dhe njëherë do t'i masin fuqit për të fituar postin më të lartë të shtetit. A është i arritshëm ose jo cenzusi? Çfarë do ndodhë nëse asnjë nga kandidatët nuk arrin të marrë votat e nevojshme? Kush dhe për sa kohë do ta ushtrojë detyrën e presidentit? Çfarë parashikojnë afatet kohore ligjore për shpalljen e zgjedhjeve të reja? Sa kohë ka në dispozicion KSZ për të ripërsëritur procedurën e zgjedhjeve presidenciale? Për këtë dhe më shumë, do të bisedojmë me ishnën kryetarin e KSZ-s, Subki Jakupi. Mirë se takohemi, faleminderit që pranuat ftesën, zotëri Jakupi. Faleminderit edhe juve për ftesën. Zotëri Jakupi, si person i cili njeh shumë mirë punën e organizimit të zgjedhjeve dhe të KSZ-s, si e vlerësoni procesin e votimit të zgjedhjeve me 21 prill? Po, procesi i votimit me 21 prill të këtij viti që u mbajtën, unë mendoj se në aspektin organizativ dhe teknik, u realizu në bazë të normave të kodit zgjedhor dhe gjithave akteve tjera në ligjore, ashtu si që është e para pa. Kam ndjekur edhe fushatën, kam ndjekur edhe raportet financiare që kanë dërguar, kam ndjekur edhe raportin e OSB Odirit që edhe atë të parin edhe tash të dytin që dul një ditë pas zgjedhjeve 21 prillit, kështu që edhe ato vlerësimet e tyre dhe gjitha të vërejtjen ndoshta nëse ka dikundi, unë besoj që nuk janë në atë fazë me cilën mundet të vlerësojmë se procesi zgjedhon përgjësi nuk e ka handicap. Kështu që në bas të këtyre vlerësimeve të cilët unë nga raporti ose be odiri, sidomos aty mbështetë më shumëti, mendoj se në përgjësi procesi zgjedhor ka hecur mirë. Çfarë parashikon kodi zgjedhor dhe afatet kohore ligjore nëse KSZ do duhet të ripërsërisë tërë procedura e zgjedhjeve presidenciale nëse nuk zgjidhet presidenti i ri me 5 maj? Është kjo një temë shumë aktuale, normale dhe temë e cila mundet dhe pritet edhe nga ju gazetarët për pyetjet e këtilla, me cilët nëse nuk zgjidhet me 5 maj presidenti, ajo mund të ndodhë vetëm nëse nuk do të ketë cenzus prej 40% të daljes e votuesve. Atëherë përsëritet e gjithë procesi zgjedhor, ashtu si që parashef kushtetuta, apo të themi normat që janë të parapame për këtë qështje. Po shqyqeni, KSZ-ja është ajo e cila vetëm implementon qështjene dhe organizimit të zgjedhjeve, dhe nuk është KSZ-ja që mund të vendose se çka do të ndodhe pas 5 majit, dhe nëse nuk ka cenzus, KSZ-ja vetëm është organi cili do të prese nga parlamenti apo nga kryetari i parlamentit, a do të shpalle zgjedhje tjera apo kur do të shpalle, dhe ato do të jenë të gatshëm vetëm për implementimin e vendimit që do të sjellë kryetari i parlamentit. Ekspertët janë të ndarë në mendime dhe interpretime të nenit të 81 të kushtetutës sa i përket afatit të parapar ligjor për shpalljen e zgjedhjeve të reja presidenciale. Çfarë mendimi keni ju, zotëri Jakupi? Po shqyqeni, me që deri tash nuk ka ndodhur që mos të kemi zgjedhje edhe në rrethin e dytë, kemi pasur në vitin 2009 ku ka pasur dalje 42%, u plotësu kjo cenzus, dhe nuk ka ndodhur që mos të kemi zgjedhje të presidentit edhe në rrethin e dytë. Është ky debat që e ju e potencut nëse ndodh, atëherë neni 81 i kushtetutës thotë që përsëritet i tërë procesi zgjedhor. Në qëfar afati, me cilën është një shprastire cila mundet për shembull që të ketë interpretime të ndryshme, se në qëfar afati duhet të shpallen zgjedhje tjera dhe kur përsëriten tërë procesi zgjedhor. Në këtë drejtim, neni 82 i kushtetutës thotë dysa çështje i potencon se kur ka ndërprerje apo nuk mund të ushtroje kryetari i parlamentit për rastet, edhe në këtë rast,
atëherë duhet të përsëritet procesi zgjedhor në tërsi. Kemi ose jo afate të caktuara në kodin penal me të cilën detyrohet KSZ të ripërsërisë tër procedurën për zgjedhjet presidenciale dhe në kushtetut që parlamenti të shpall zgjedhjet e reja presidenciale? Mendoj se nëse bëjmë një interpretim të ngushtë të normës së kushtetutës të nenit 81 dhe 82, atëherë për çështjen që duhet përsëritet procesi zgjedhor, atëherë themi që duhet të shpallen zgjedhjet dhe brenda 40 ditëve të organizohen zgjedhjet. Nëse kemi ndonjë interpretim më të gjerë të kësaj norme, atëherë mund të themi se kemi një shprastir e cila nuk parashef se kryetari i parlamentit duhet të shpallë me një herë dhe mund të shfrytëzohet nga interpretues të ndryshëm se mundet apo s'mundet. Prandaj kjo barë e gjithë kjo çështje do t'i ngjele kryetarit të parlamentit për çështjen e vendosjes së çështjes së zgjedhjeve që do të përsëritet më një herë dhe do t'i shpallë zgjedhjet dhe brenda 40 ditëve të kemi organizimin e zgjedhjeve dhe rezultatin nga zgjedhjet apo kryetari i parlamentit do të interpretoje në mënyrë të ndryshme dhe mundet që ai t'i shpallë më vonë ose varësisht si do ta interpretoje normën kushtetuese që do të ngjele si obligim i kryetarit të parlamentit. Atëherë, cili nen sipas jush duhet zbatuar? Neni 81 i kushtetutës, i cili nuk parashek afat kohor për shpalljen e zgjedhjeve të reja presidenciale dhe le hapësirë për të shpallur ato me vendim politik, ose neni 14 i kodit zgjedhor, i cili parashek që në rast të përfundimit të mandatit të presidentit, për çfarë do arsye, zgjedhja e presidentit të kryhet brenda 40 ditëve nga dita e përfundimit të mandatit të presidentit, që i bie që parlamenti do duhet të shpallë zgjedhjet presidenciale më njëherë pas rrethit të dytë nëse nuk arrihet cenzusi. Këto dy nene janë të harmonizuara njëra me tjetrën dhe është ajo kushtetuta e cila është akt më i lartë juridik dhe është ky neni i kushtetutës i cili do të jetë obligim i kryetarit parlamentit. Sa i përket nenit 14 të kodit zgjedhor, do të thonë është e ngjashme me normën e kushtetutës, kështu që nuk obligon KSZ-n për diçka, pa mos pasur një vendim nga kryetari i parlamentit. Prandaj prapë do të potencoj se gjithë kjo ngel në barë të kryetarit të parlamentit, si do të bëje interpretimin e kësaj norme kushtetuese, me cilën edhe, po që se shifni edhe raportin e OSBE Odirit, ato e shkruajnë me një vend aty, ku thotë nëse nuk do të kjetë zgjedhje në rrethin e dytë daljes apo cenzusi, përsëriten gjithë procesi zgjedhor që e kanë bë përshkrimin e normës të kushtetuese po dhe të kodit zgjedhor, dhe në këtë drejtim, të më thënë, shkon çështja apo rruga që kryetari i parlamentit dhe të jetë personi i cili dhe të vendosë për këtë çështje. Cila është arsyeja që këto nene kanë mbetur gjysmake të definuara në rast se nuk arrihet cenzusi në rrethin e dytë? Po shqo, tash po që se e marrim këtë çështje të themi gjithmonë kur ka kështu lloje të çështjeve të cilat vjen deri në një krizë politike, çështjeve në interpretim të normave, atëherë ngel prapë si parlamenti është domethënë institucioni kompetent i cili bën implementimin e normave ligjore dhe kushtetuese. Dhe prandaj me që parlamenti, nuk kemi zgjedhje parlamentare dhe tjetë i shpërndar parlamenti, dhe atëherë mund të themi se kemi një ngërç me cilën nuk do të mund të mgrumbullohen ato dhe të bëjnë interpretimin e kësaj çështje.
Tash i kemi zgjedhje presidenciale dhe parlamenti është autentik dhe autonom dhe ka të drejtën kushtetuese që edhe ligjore që të mundet ato janë të vetmi që mund të bëjnë implementimin e normave kushtetuese dhe ligjore. Prandaj unë mendoj se parlamenti funksionon dhe do të bëjnë ato interpretimin autentik dhe vendimi i tyre do të jetë përfundimtar për çështjen të cilët janë hapur këto dilema. Edhe pse potencova edhe në fillim, po që se jemi apo si ekspert ne interpretojmë në çështje të ngushtë aspektit interpretimit, atëherë mund të themi se ne më njëherë duhet kryetari i parlamentit të shpallë zgjedhje tjera, të përsërisë gjithë procesin zgjedhor dhe brenda 40 ditë të organizohen zgjedhjet. Por prap e them që do të ngele në kompetencat e parlamentit dhe kompetencat e kryetarit parlamentit. Zotëri Jakupi, të sqarojmë për opinionin. Nëse nuk arrihet cenzusi për 40% në rrethin e ditë, kush dhe për sa kohë do ta ushtrojë detyrën e presidentit derisa shpallen zgjedhjet e reja presidenciale? Edhe këtu kemi neni 82 rregullon i kushtetutës rregullon i cili potencon në mënyrë taksative se kur kryetari i parlamentit e zëvendëson kryetarin e shtetit. Dhe në këtë drejtim edhe në këtë rastin që ndodh tash dhe nuk kemi zgjedhje në rrethin e dytë, për shkak nëse nuk kemi zgjedhje të presidentit në rrethin e dytë, kryetari i parlamentit është ai i cili do të zëvendësojë edhe në këtë rast, meqë i pushon mandati 5 vjeçar i kryetarit aktual, dikundi me 12 maj. Dhe prej 12 maj të këti viti nuk mund të ushtroje detyren kryetar shteti dhe në të rast me njëhere kryetari i parlamentit e zëvendëson kryetarin e shtetit me kompetencat e plota ashtu si që ka kryetari i shtetit në cilën në njëjtën nën të kushtetutës thotë se kryetari i parlamentit kur zëvendëson kryetarin e shtetit ka të drejtë marrë pjesë në parlament po pa të drejtë vendosje apo pa të drejtë vote. Dhe në këtë drejtim do të thonë se kryetari i parlamentit është ai i cili do të bëjë zëvendësimin apo do të ushtrojë detyrën kryetar të shtetit derisa të kemi zgjedhje të kryetarit të shtetit. Çfarë ingjerencë do të ketë supozojmë ai atëherë si president të përkohshëm dhe si kryeparlamentar? Edhe kjo është një temë e cila me shumë ndoshta kolegë e diskutojmë edhe është e hapur, por në asnjë normë kushtetuese nuk si më thënë ngushton kompetencat e kryetarit të parlamentit kur zëvendëson kryetarin e shtetit. Në këtë drejtim unë mund të them se kryetari i parlamentit me gjitha kompetencat që ushtron kryetari i shtetit në tash, edhe kryetari i parlamentit që do të zëvendësoje i ka të njëjtat kompetenca që mund t'i ushtroje në gjitha kompetenca që i ka një kryetar shteti, derisa ai e zëvendëson dhe në asnjë normë kushtetuese dhe ligjore nuk e ndërpret apo e kufizon kryetarin e parlamentit që zëvendëson kryetarin e shtetit që mos të ketë me kufizime në kompetencat e kryetarit të shtetit. Duke qenë se Jehona në raundin e parë ishte me këmbë të qelçta, ishte 41.79%, zotëri Jakupi, çfarë mendimi keni, a mund të arrihet cenzusi i nevojshëm për 40% në rrethin e dytë? Kemi pasur me të vërtet në këtë ciklus zgjedhor një dalje shumë të ulët që për herë të parë ndodhen në Maqedoni. Në rreth të parë të zgjedhjeve në vitin 2004 kemi pasur 48% daljes, në vitin 2014 kemi pas gjithashtu 28% daljes votuesve. Ndodh për herë të parë që të kemi jo plot 42% të daljes së votuesve në raundin e parë, që është befasuese, por ndoshta edhe e pritshme duke pasur parasysh gjithatë ato të cilat
po ndikojnë edhe lodhja e votuesve, kemi pasur çdo vit gati se zgjedhje, referendum, zgjedhje lokale, president, paraqoshme parlamentare. E kështu me radhë, dhe tash kemi për herë të parë, pas 10 viteve që organizojmë zgjedhje presidenciale të pastra, vetëm zgjedhje presidenciale, për shkak se në vitin 2009 kemi pas mix zgjedhje lokale dhe zgjedhje presidenciale, dhe ka dalja i votuesve në rrethin e dytë ndoshta ka ndikuar për shkak zgjedhjeve të përbashkëta. Mendoni se kjo është arsye që nuk është. Besoj që po. Kemi pasur edhe vitin 2014 ngjashëm në rrethin e parë vetëm zgjedhje presidenciale, në rrethin e dytë edhe parlamentare edhe presidenciale, dhe ka qenë dalja diku ndi 53%, kurse tash kemi për herë të parë zgjedhje të pastra vetëm presidenciale, dhe unë besoj që ky cenzus që ishte tash ka qenë më i ulti që deri tash që ka pasur në Maqedoni zgjedhje. Besoj që edhe kandidatët duhet t'i motivojnë dhe t'jenë më aktiv shumë për me u arrit cenzusi i nevojshët që t'kemi edhe zgjedhjen e presidentit. Jam optimist që do të kete, me që janë dy kandidatët të cilët garojnë dhe janë me një afërsi të votave shumë ngusht që i kemi rezultatet e rrethit parë, dhe me siguri që ato do të jenë tash shumë më aktiv, ndoshta të bëjnë garen se kush do të fitoje, dhe nëse ja arrijnë qëllimit që të motivojnë votuesit, atëherë unë jam optimist se do të kemi cenzus, por prapë ngeli me një pikë pyetje që nuk mund të them se optimizmi po, por mundet edhe ndodhe që mos të kemi për shembull arritje të këtij cenzusi. Edhe pse mendoj se do të kemi dalje të votuesve që të arrihet ky cenzus. Jam optimist dhe nga jo aspekti tjetër, duke marrë parasysh edhe nevojshmërin që të kemi president për shkak të shumë çështjeve që ndodhen tek ne në Maqedoni, dhe duke marrë parasysh edhe proceset euroatlantike që janë shumë të rëndësishme dhe të nevojshme për shtetin, këtu nuk mund të themi është më rëndësi që ne të kemi, dhe më thonë, të funksionimit të institucioneve, dhe është shumë me relevancë edhe funksionimi institucionit të presidentit të shtetit. Prandaj jam optimist se do të ketë cenzus, do të motivohen votuesit, por prapë ngel tek kandidatët, që ato të bëjnë punën e tyre për të motivuar dhe për të funksionuar. Por nga i aspekti që ne e shohim si eksperta, dhe më thënë, ne e shohim se është në të miren e shtetit që të funksionojnë institucionet, dhe ju e dini se hapja i bisedimeve që duhet bërë Unionit Europian Maqedonia tash në qershor që pret, mendoj se është në të mirën e gjithve që ne t'japim kontributin për një çështje me cilën të ndihmojmë nga gjithë aspektet, si çdo kush që ka mundësi. Si duhet vepruar për në rrethin e dytë për të përmirësuar gabimet me kundërshtimet e të drejtës penale zgjedhore, ku disa qytetarë nuk arritën të gjenin veten në listën zgjedhore me 21 prill? Tash për tash, për fat keq, çdo votues që nuk ka qenë në listën e zgjedhësve nuk do të jetë prapë në rrethin e dytë, me që kodi zgjedhor nuk lejon që të bëhen shtim përmjesim të listave zgjedhore mbrenda dy cikluseve zgjedhore. Dhe në këtë drejtim, për fat keq, do të thonë, ato votues që nuk janë në listën e votuesve nuk do të jenë as më 5 maj, që është handicap, mirë po procedura ligjore është e këtill. Gjithmonë kështu ka vepruar këtë zë? Kështu ka qenë, edhe nuk ka psuar ndryshime, dhe kjo besoj që do të jetë edhe temë e hapjes ndryshimeve plotësimit të kodit zgjedhor,
me që edhe rekomandimet e OSBE-dirit, prej vitit 2016, 2017 zgjedhjeve lokaleve, 2018 referendumit dhe tash 2019 zgjedhjeve presidenciale, gjitha këto rekomandime që dalin nga raportet e OSBE-dirit do të jenë temë e hapjes së të bisedave me cilën Ministria e Drejtësisë do të jetë e obliguar që të organizojë për plotësim dhe ndryshim të kodit zgjedhor për gjitha anomalit që paraqiten, një prej atyre që potencuat edhe këtë ju që potencuat. Zotri Jakupi, çfarë mendimi keni për listën zgjedhore? Se për këtë çështje se listës zgjedhore, gjithmonë ka qenë temë e hapur, e nxehtë dhe e pasqaruar mirë. Për çështjen për cilën është një temë shumë e ndihshme, këtu duhet krijojnë besim gjithë votuesit, qytetarët, por kjo si arrihet? Arrihet nëpërmjet institucioneve të cilat duhet të interpretojnë mirë normën e kodit zgjedhor, organizimin e saj dhe mënyrën e sqarimit se si përpilohet lista zgjedhore. Këtu janë miks, dhe ju nëse mbani mend vitin 2016 u bën një kryqëzim të dhënave, bazave të dhënave të nga 10 institucioneve që të vinë deri në spastrimin e listës zgjedhore. Mirë po, prap ngeli numri i njëjt i votuesve, ashtu si ka qenë edhe në cikluset e mëhershme, edhe nga këto bazat të dhënave që u mor, nuk dha ndonjë rezultat se ka qenë diçka e dallueshme. Edhe në këto zgjedhje, prap kishim 1.808.131 votues, i cili gjithmonë e interpretojnë se ka ky numër kur kemi 2 milion banor. Ju çfarë mendimi keni me këtë numër? Unë kam bërë analizë me cilën lista zgjedhore nuk ka asnjë themi afërsi apo ngjashmëri që të bëjmë krahasimin me votuesit apo me banorët e shtetit. Për shkak se regjistrimi i popullatës të banorëve të shtetit bëhet vetëm për banorët të cilët janë rezident në Republikën e Maqedonisë, dhe ai numër mund të jetë edhe më i vogël se sa 2 milion tash. Por votuesit janë që thithen nga regjistri i shtetasve të Maqedonisë. Dhe në Maqedoni, Ministria e Punëve të Mbrojtshme jep të dhëna i cili ka 2.465.000 shtetas. Kur i hekim, dhe më thonë, prej atyre minorenet që janë ndër 18 vjetë, del që është dikundim bi 1.800.000 votues që kanë të drejtën e votës. Por këtu hynë të gjithë votuesit të cilat janë edhe në diasporë. Dhe më thonë, nuk janë të shmangur nga lista zgjedhore. Kurse të këbanorët, kur bëdë regjistrimi popullatës, gjithë diaspora nuk janë të në numrin e popullatës që jetojnë këto. Dhe prandaj në paraqitet kjo diskrepancë, ose, ma mirë me thonën, interpretim i ndryshem i çështjeve të cilat e potencojnë për listën zgjedhore. Prandaj, se për këtë çështje të listës zgjedhore, unë mendoj se edhe këtu, pas këtyre zgjedhjeve, duhet mirë institucionet gjithë që mirën me këtë çështje, të hapin debat edhe një herë, të dalin me sqarime adekuate, dhe të krijojnë klim të besueshme tek votuesit apo tek qytetarët se lista zgjedhore është sipas standardeve që i plotëson dhe është e thithur apo e përpiluar nga regjistri i shtetasve të Republikës. A kemi ne 2.465.000 shtetas, atë nuk mund ta konfirmoj, për shkak se atë e konfirmon vetëm Ministria e Punëve të Mbrojtshme, ato i kanë të dhënat. Ne kemi pasur një debat, nëse u kujtohet, e kam potencuar në mledhjet e KSZ-s se si dhe në çfarë mënyre janë pajisur me shtetësi, sidomos votuesit që në vishin nga liçenasit e Shqipërisë apo pustecit, dhe i fenomen, dhe më thonë, se si ato e kanë marë, mirë pa jo ngel në një çështje tjetër, të cilit institucionet duhet të hapin këtë,
a janë të pajisur si pas regullo a normativave që parashef ligji për shtetësi, ligji për dhenje pasaportave, letër njoftime dhe adresave, apo kanë qenun të dhëna në mënyrë fiktive. Tani më lind pyetja, duhet ulur cenzusin në rrethin e dytë të zgjedhjeve presidenciale? Se për këtë cenzusin, kjo ka pasur edhe Komisioni i Venecijës, ka pasur dysa, si me thonë, debate në lidhje me çështjen e cenzusit në rrethin e dytë. Kur bëjmë krahasime komparative të shumë shteteve, në shumë shtete nuk ka cenzus në rrethin e dytë, të themi, të zgjedhjes së presidentit, për shkak të mos paraqitjes së krizave. Dhe kjo, edhe për Maqedoninë, Komisioni i Venedikut ka pasur dysa hapje të mendimeve me cilën nuk është arritur që të bëjmë ndryshimin e kësaj norme, por u bë ndryshimi 2009 vetëm prej 50% në 40%, kurse tash po që se bën krahasime, shumë shtete kanë të rregulluar që nuk kanë cenzus, por ka edhe shtete cilat, si pas çështjeve të cilat mund të marrin, themi se në demokracitë parlamentare mundet presidenti të zgjidhet edhe prej parlamentit. Por kjo do jetë një debat i matutjeshëm që me siguri do të parashtrohet edhe këtu në Maqedoni. Unë kaq pyetje kisha, nëse keni diçka për të shtuar e që nuk ju kam pyetur, urdhëroni. Po unë mendoj se e rrëmbullaksum gjitha çështjet me cilat janë të nevojshme që qytetarët, por edhe ato shikqyshmëria e juj që është e televizionit juj dhe ne japim kontributin aq sa mundemi, besoj që dham sqarimin e nevojshëm, që edhe pyetjet e juaja kanë qenë pikrisht parashtruara për çështje të cilat me të vërtet i tangojnë kësaj çështje të cilat ne gjindemi dhe besoj që edhe nga ana ime përgjigjet kanë qenun të nevojshme për sqarime që ju i kishit parashtruar dhe unë falemenderoj njëre televizionin e juj, falemenderoj juve si gazetar që gjithmonë jep një kontribut për çështje të nevojshme që ne të informojmë opinionin drejt. Zotëri Jakupi, faleminderit që ishit pjesë interviste se avore në TVM2. Faleminderit edhe juve. Të nderuar të lishikues, faleminderit që në ndoqët, bashkë miru pafshim, javën e ardhshme.